Poezii në pentagram. Poezii në pentagram. E të dashë dëgjues, jemi në pjesën tjetër të emisionit ku do të jemi shumë më pranë poezisë, shumë më pranë fjalës artistike. Unë kam sonte në studio dy miq të mi. Njëri është poet shumë i mirë, tjetri është një nga mendimtarët, të them, të mendimit letrar në të sotëm shqiptar, është një vlerësues i letërsisë, një njeri i cili e ndjek atë jo vetëm letërsinë bashkohore shqiptare dhe atë të përbashkët, por edhe traditën e letërsisë shqiptare. Vlerësojmë që ka shumë studime të tij, si për Kutelin, për Kadaren, për Migjenin dhe mos gaboj, e shumë e shumë të tjerë, të cilat janë vlerësime që zënë vend në atë seksionin e bibliotekës që i kushtohet pikërisht vlerësimit, kritikës, studimit të letërsisë. Është Behar Gjoka. Dhe poeti që do t'ju prezantoj bashkë me librin e tij sonte është pikërisht Sinan Kërpaçi. Ma thuaj nesër është titulli i librit që ai sapo e ka botuar dhe emocionet e tij janë ende të freskëta, të ngrohta rreth këtij libri sepse ai ende nuk është shkëputur prej autorit të tij për të bërë lexuesi këtij libri, para për ta vlerësuar atë me syrin e lexuesit. Dhe pikërisht me këto emocione të bukura i vjen sonte në studio për të na folur rreth librit të tij, ndërkohë që biseda do të shoqërohet edhe me poezi të cilat i kemi zgjedhur nga ky libër. Unë do t'ju paraqes poezinë e parë për të hyrë pastaj në bisedën tonë dhe për t'ju thënë miqve mirëseerdhët në studio. Në tokë gjerë në yje, në një pist aeroporti u ndam, kur more fluturimin për në yje, kur u puthëm dhe nuk më the që s'do vije. Të bijen borit, të bijen fort, fort, pema u ngarkua me lule sa s'mbahet më këngë, dhe vjen në buqeta në ditlindjen tënde, mere timonin, më çoku s'kam qenë, si dje në mëngjes, në mazdite, në mbrëmje, më qosi për herë në të tjera vende. Të avioni kur undam, nuk më the që zdo vije, unë të kërkoj në tokë e gjerë në yje. Djeli të vjen herët në mëngjes, kalon ditën me ty dhe ikën vonë në mbazdite, pastaj të dërgon hënën që ta kesh mbi krye. Sinan, mirë se erdhe në studio. Mirë se u gjetëm. Behar, mirë se erdhe në studio. Faleminderit për ftesën. Është kënaqësi që ta hapësh këtë bisedë me një nga poezitë më të ndjeshme, do thosha, të këtij libri. Një poezi që ka brenda ndarjen, pengun e mos ardhjes, e mos takimit, dhe është një moment i cili në botën e sotme ndodh për herë që njerëzit të ikin dhe midis tyre të krijohet mall, të krijohet një ndjenjë shumë e bukur njerëzore. Është botë moderne dhe globi është bërë shumë i vogël, është bërë gati sa një lagje fshati e dikurshme, në fal mjeteve të komunikimit, fal gjithçka që ndodh, shpejtësisë e lëvizjes e të tjera e të tjera. Por gjithsesi, malli, ndjenja njerëzore sundon edhe në këtë botë apo jo. Pyetja e parë imja për këtë libër është: kur të ka lindur mendimi i parë ose ngacmimi i parë për të shkruar një libër të tillë, si ky që e kemi sonte në studio, libri juaj i fundit, apo jo, që vjen, në mos gaboj, pas disa librave tuaj, është pikërisht libri juaj i 7, apo jo? I 5. Unë këtu, po, është libri i 5. Është Pragu, libri juaj i parë, Ike njeriut, libri i 2, Ska gjumë në Himalaja, Liqeni Kunming, dhe libri që kemi në dorë, Ma thuaj nesër. Pra, me librin tuaj të 5, si lindi ideja, apo si të lindi ngacmimi për shkuar të këtë libër? Po, dhe mirë, pyetja juaj është pyetja që më jep mundësi mua të flas për librin. Shiko, ky libër, do të thënë libri Ma thuaj nesër, vjen pas një periudhe ose pas një heshtje botimi shumë të gjatë. Unë vjet botova librin Ska gjumë në Himalaja, dhe ky vjen më njëherë pas librit Ska gjumë në Himalaja. Janë pothuajse në një
fulli të di këta libra edhe nga tematika që zgjedhin edhe nga mënyra se si unë i trajtoj problemet. Ja rreth 200 poezi që unë kam shkruar në kufirin, si të them, në harkun e gati 2 vjetëve. Në fakt, duket sikur janë shkruar shumë poezi, po u do të them këtë dhe do t'i mëshoj fort këti mendimi që këto poezi nuk janë shkruar këto 2 vjetë dhe si qëtë mund në bibliotekën kombëtare apo në vëndet ku unë kam qënë me biznesin tim, këto poezi janë menduar 15 vjetë dhe u shkruan këto 2 vjetë. Do me thënë se... Pra në gjizja kan... tyre ka filluar shumë që herët. Krisht, është përvoj ultime, është përvoj me projetimin. Poeti nuk e shkruan as njëherë poezin duke ullur në tavolin. Poeti e shkruan poezin tavolin vetëm kur i kërkohet që ta sistemoj. Kur e tërheq poezia që ta shkruaj. Kur e tërheq poezia ose si themi i thot poezia eja këtu tekun dhe më shkruaj. Pikërisht. Sepse këto poezi janë 14 vjet që janë brenda meje, më shoqërojnë në udhtimin tim të përditshëm, në botën time të biznesit, në udhtimet në Kinë, në udhtimet në Greqi, në udhtimet në Turqi. Në jetën të përditshme këtu, në motivet e vendlindjes, pra tematika është e gjerë, është ajo tematikë që jeton vazhdimisht brenda poetit. E sidomos janë disa udhëtime që nuk kërkojnë as avion, as kroqer, as tren, as makinë për të udhëtuar, janë ato udhëtime brenda shpirtit njeriu, që bën nëpërmjet ndjesive dhe atë emocione që ka. Po them që këto udhëtime të çojnë tek ato udhëtime. Pikërisht, pikërisht. Këto të hipin në avion, këto të hipin në troqere që thoni ju, këto të hipin në varkë, këto të ngjitin në malë, këto të zbresin në fushë, pikërisht këtu është ajo. Libri juaj duhet thënë së pari që është një libër serioz edhe në sasinë e poezive, siç thotë. Janë rreth 200. Janë rreth 131 poezi të shkruara gjatë këtij viti. Siç e thamë. Dhe pothuajse në masë 90% të shkruara në bibliotekën kombëtare, por jo të menduara në bibliotekën kombëtare, të menduara për 14 vjet. Heshtje. Dhe libri ka një paraqitje mjaft dinjitoze, është një nga librat më të vëllimshëm poetik që është botuar këto kohë të fundit. Unë së pari do dëshiroja, ma do të thoshe se edhe ju keni mendimin që të falenderonim atë që ka mundësuar botimin e këtij libri, pra që ka financuar këtë. Është pikërisht një nga miqtë tuaj më të dashur dhe që ju ka përpjekur jetën në çaste të vështira dhe tashmë ai tash përblen me mirënjohje pikërisht atë përpjekje që keni bërë në fillimin tuaj të edhe të zhvillimeve demokratike në Shqipëri, ku shoqëria shqiptare ishte në lëvizjen e saj drejt një jete më të mirë, drejt një jete më të lirë. Është pikërisht zoti Klement Haskasa, apo jo? Pa. Ta falenderojmë. Po, duhet një faleminderit e madhe për këtë person, sepse të them dy fjalë kështu si parantezë, këtë nuk e lidh ndonjë gjë me librat, e vërteta. Mm-hmm. E vërteta është kjo, por aman e lidh shumë gjëra me biznesin. Është një biznesmen i suksesshëm, por është nga ta miqët e mi që unë lem dhe pi kafe. Nuk bizetoj me të për probleme libri, sepse kështu është nga tira e ti, por aman bizetoj për probleme biznesi. Por, përveç emrit të këti, unë shikoj dhe shumë emrat të tjerë në librin tuaj, përveç emrit autorit, emrit të mbështetësit financiar të librit, shohë dhe shumë emrat të tjerë të cilët kanë dhënë mendimit e tyre rreth poezis tuaj. Unë do të dëshiroja tre nga emrat e këtyre ti përmëndja, por mos përmëndja vetëm emrat, por edhe të që ata kanë thënë për poezinë tuaj diçka po, prej atij. Po, mendoj Demir që është me shumë interes pasi këta janë dashamirës të poezisë time. Okay. Ata e kanë thënë fjalën jo se ua kam kërkuar unë. A kjo është kuriozë? E kanë thënë fjalën sepse kështu ne e kanë ndier që duhet thënë fjala. Dhe unë prandaj e them në krye të librit në vend të parathënies kësaj fjale i besoj. Bukur. Sepse e ka thën Demiri, e ka thën Behari, atë nuk e keni thën ju, por edhe ju jeni atje brenda, sepse e kanë thën poet si Agim Sheu, Petrajë Kristofa Sialiti. Thot Agim Sheu pikërisht. Sinan thot Agimi. Maksim Gorki, që shumë i ndjeshëm, ajsa kur po dëgjonte Eseninin duke i lezuar poezit, mbi elek i pikonin lotët, thot dhe vet Esenini me humor të qiltër me skriusish. Mëtej, Gorki shkroi se Esenini nuk është thjesht një poet, ai është një mekanizëm që krijon vargje. Kjo më kujtua tek ti që çdo ditë sa ulesh në bibliotekë, është fjala për bibliotekën kombëtare ku është vendlindja e shumicës së këtyre poezive, pra vazhdon Agimi, ndoshta pa e ditur dhe pa e kërkuar vetë, të lind një poezi. Të ndjek vazhdimisht pasi je dhe poet dhe krahinar
dhe mik njëkohësisht. Një fjalë mjaft dashamirëse a Agimi. Agimi ka thënë me shumë ngrohtësi këto, domthonë me i kanë dalë si themun nga shpirti këto fjalë Agimit. Ashtu sikurse jam i dashuruar unë, se duhet thënë ka një lloj lidhje këtu. Ashtu sikurse jam dashuruar unë me poezinë e Agim Sheut kjo fëmijë. Unë jam rritur me poezinë e Agimit. Dhe tani është momenti që ne të dëgjojmë një këngë me tekst të Agim Sheut, është fjala për këngën e nënës. Besoj se Redi e ka në arkivin e ti dhe do të transmitojmë për kënaqësinë e dëgjuesit këngë. Tani u lut mase na dëgjon edhe Agimi që është në Zvicër, që vazhdon me azilin politik në Zvicër. Inshallah na dëgjon. Shpresojmë të na dëgjojë edhe Agimi, po veshëm kusht tjetër. Po. Fëmi, klasë para, ullë nga da në betare. Dhe të njëra mua për nërfle, si lëndina. Ja, e para fja, erdi nana. Nana i me thash aty brenda, imja gjersa ish aqe buku. Nana zo, nana sëri rrët kanga jote, kus në ndo që pas në përshjote. Riti odjemo ju do vota, edhe të buku, edhe luftëta. Vajzat të në kush i kavallë, Shqipër i sirin në në balë. Në natë të në paparera, ka në tyre s'ndale asnjë. Uritëm nga daj si lastarë, në nanës në balë, në rudhët e tyre në panë, shtijet tona. E cëm në një edhu zbardëm, për ato fëmi me vendetëm, se vet fjallana nuk një mor. As një her na në seri rrët kanga jote, kus në ndo që pas në përshjote. Riti odjemo ju do bota, edhe të buku, edhe luftëta. Fajzat të në kush i kavallë, Shqipër i sirin në balë. Në natë të në gazi paparera, ka në tyre s'ndale asnjëherë.